Një person rreth moshës 70 vjeç ka mbetur i plagosur. Ngjarja ndodhur përgjatë mbrëmjes së ditës së martë në fshatin Llakatun të Vlorës, teksa sipas informacioneve ai është goditur nga një tjetër shtetas i moshës rreth 40 vjeç. 70 vjeçari momentalisht ndodhet në spitalin e Vlorës ku po merr ende ndihmën mjekësore, teksa gjendja e tij vijon që të mos jetë ende jashtë rrezikut për jetën, për shkak të plagëve të marra të cilat janë të konsiderueshme. Sipas informacioneve të siguruara nga burimet brenda policisë së Vlorës, personi i cili është dhunuar ka qenë në ato momente i ulur në një lokal në fshatin Llakatun, pasi në ato momente ka patur një gëzim familjar, ku konfirmohet se teksa të gjithë festonin, hyn një 40 vjeçar në lokalin në fjalë dhe fillon ta godas me shkelma 70 vjeçarin. E godet disa herë duke i shkaktuar dëmtime të shumta dhe më pas largohet qetësisht nga lokali. Policia e Vlorës për rastin në fjalë ka dalë në një komunikat për media. Blut e Vlorës sqarojnë se konflikti ka ndodhur për motive të dobta. Sipas policisë, personi që dhunoi të moshuarin vijon të jetë në Arati. Policia konfirmon faktin se ngjarja është referuar në prokurori, e cila ka nisur hetimet. Dhunuesi sipas policisë është identifikuar si shtetasi AD, i cili ka goditur shtetasi NH. Të dy këta persona janë banues në fshatin Llakatun të Vlorës. Sipas burimeve të policisë, dyshohet se në momentin e ngjarjes, personi rreth 40 vjeç ka qenë në efektin e alkoolit, teksa konflikti ka lënë pas të lënduar rënd 70 vjeçarin, i cili për shkak të dëmtimeve të shumta që pësoi, u dërgua me urgjencë në spitalin rajonal. Ai mori ndihmën mjekësore në kohë, por gjendja e tij po mbahet nën monitorim, pasi për shkak të moshës dhe dëmtimeve nuk mund të konsiderohet ende jashtë rrezikut për jetën. Policia ka marrë dëshminë edhe të personave që panë të gjithë ngjarjen në fjalë. Ka dokumentuar dosjen gjyqësore edhe me prova dhe fakte të tjera, të cilat i ka mbledhur në vendin e ngjarjes. Autori është identifikuar dhe është bërë shpallja e tij në kërkim, ku edhe disa orë pas ngjarjes nuk është mundur të lokalizohet dhe të arrestohet. Hetimet për këtë ngjarje vijojnë dhe pritet që gjykata dhe prokuroria pranë rrethit gjyqësor Vlorë të jap fjalën e fundit.